Korça vlerësohet me çmimin e tretë Mustafa Bodini në festivalin folklorik tipologjik kombëtar të këngës popullore qytetare. Për dy net me radhë në qytetin e Elbasanit u organizua edicioni 16 i këtij festivali, ku morën pjesë 13 grupe artistike nga qytete të ndryshme të Shqipërisë, të cilat sollën vlerat më të mira të kësaj gjinie. Formacioni me të cilin është prezantuar qyteti i Korçës ka patur soliste këngëtaren Lazarela Deti, e cila shoqërohej edhe nga 4 instrumentistë. Pjesëmarrja ishte me 13 grupe dhe ishte shumë bukur, sepse në këtë kohë pandemie kemi nevojë. Dhe ne u mblodhëm së bashku me orkestrantët të mrekullueshëm të Korçës dhe bëm diçka dhe me këngën qytetare korçare. Ishin këngë shumë të bukura dhe u përfaqësuam me Elbasan shumë mirë. Na pritën jashtëzakonisht, na dhanë çmimin Mustafa Bodini, është një nga korifejt e muzikës popullore e qytetare dhe ne kemi përnder ta mbajmë këtë emër. Punuan me seriozitet këta djemc dhe të them të vërtetën kishin një profesionalizëm të jashtëzakonshëm. Dhe unë them që e justifikuam veten që na pritën jashtëzakonisht mirë në Elbasan, sepse kishte vërtet konkurrencë të fortë, kishte këngëtar shumë të mirë, kishte këngëtar me emër, si ishte Bujar Qamili, ishte Ludmila Babolleku i Vlorës dhe shumë këngëtarë të tjerë që edhe të rinjtë ishin jashtëzakonisht mirë. Festivali është zhvilluar në sheshin kryesor të qytetit, në nënhieshin e mureve të kalasë Elbasanit, duke respektuar një protokoll sigurie për shkak të pandemisë. Përveç çmimit të fituar, formacioni i Korçës është mirëpritur mjaft mirë edhe nga publiku elbasanas. Ftesa për në festival erdhi nga Ministria e Kulturës nëpërmjet Blerta Belliut, drejtoreshës së Qendrës Kulturës këtu. Dhe ajo përzgjodhi formacionin që nga unë me kontrabas, Tomi Selimi në kitar, Olsi Ameti në sermonik dhe Erion Marku në violinë. Këta janë edhe instrumentistë shumë të mirë të qytetit që vërtet ja vlejnë të venë në takimet tila se të nderojnë qytetin. Plus instrumentistëve dhe këngëtarja Lazarela është e sprovuar në këto lloj aktivitetesh, ka përvojën e saj pa diskutim të padiskutueshme dhe pati suksesin që meritonte. Pavarësisht nga pjesëmarrja e tepërt e grupeve që ishte atje, të gjithë na vlerësuan në mënyrë maksimale. Domethënë, përshëndetjet dhe vrahoritjet për grupin e Korçës ishin shumë të mira. Ky eveniment u organizua nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve në bashkëpunim me Qendrën Kombëtare të Veprimtarive Folklorike dhe Bashkinë e Elbasanit. Në mbyllje të tij, juria ka vlerësuar me çmimin e tretë grupin artistik të Korçës. Çmimi i dytë shkoi për formacionin e Shkodrës, ndërsa çmimin e parë fitoi grupi i qytetit të Vlorës.